Rama duhet si pas me ai e di më mirë se unë gjërë kush e di se në base ka dhe të këshiltarët e vetë, për dhe vetë është i Zotit, duhet t'i një me sensin për të zgjidhur problemet, jo me sensin për të shujt protestën duke luftu vetë, apo duke orientu gjithë grupin parlamentar, edhe flet Rama algoritmi, dalin gjithë ato algoritmi. Flet Rama ku di unë, për një çështje të caktuar të azjen, për një nga ato të ÇK-s, po dalin gjithë ato të tjerat. Nuk, përkundërzi, kështu do t'i kthehen bumerang, sepse nervi shqiptarit nuk është i tillë. Mund ta hash me të mira. Negociosh me te. Ose të pak të t'japi shenja që një gjo, unë do mundohem që të zgjidh disa probleme. Jo, gjithë kohën duhet, unë besoj që kështu nuk fitohet. A ka hapësirë për të negociuar me Ramën për të plotësuar të kërkesat e tjera? Apo ose mos ta Rama edhe se ulën. Do të thënë, që ta kuptojmë që këtu ka hapësirë nëse Rama nis nga kërkesa e 5 për të arritur kërkesa e 4. Jeni dakord ju apo jeni? Kemi pasur shembuj sa duash protestat e studentëve, dihet muhabeti nuk Po kanë frikë se shumë protestin e Po jo vetëm me shuan, po do e përdori, normal edhe shuan. Ne normal do të ngrehemi prapë në një moment të dytë, por është pjesë kost oportune, i thonë asaj që ne nuk na vlen fare në këtë moment. Kështu që ajo ulën tryezë për diskutim nuk do bëhet, nuk e them unë, e thanë gjithë ata, edhe sikur dali një nga grupi organizator thotë ne do ulemi, do i thonë çfarë po thua, se s'bëhet fjalë ky muhabet. Kështu që vetmi alternativë është që protestat vazhdojnë, do zhvillojmë mekanizma të zgjerues, duhet durim etj, por që protesta do ketë vjeshmërinë e saj, kjo është e sigurt, derisa të arrijë këto pika që ne kemi parashtruar ose këtë çfarë ne aspirojmë, ndërheqjen e Ramës dhe ndrimin dhe përfaqësinë më të madhe ose ndrimin e klasës vjetër politike. Ermal, ka hapësirë për negociat? Tani duke pasur parasysh se dy palët janë shumë rigoroz në qëndrimet e tyre deri më tani të fakt. Unë mendoj që në demokraci negociatat zhvillohen, çështja që ndron që a janë pikat që duhet përbashkohen, pra cilat do të jenë pikat që do të përbashkohen, dhe më pas se din organizatorët dhe din vetë struktura që është ngritur aty për të menaxhuar edhe gjithë protest. Por ne a ka vullnet kryeministri vendit që të shkojë drejt kësaj negociate? Deri tani nuk kemi parë ndonjë vullnet. Ne kemi parë vetëm sulme, devijo kauzat, devijo problemet reale dhe tento të gjesh armiq të jashtëm. Gjatë gjithë kohës, kjo ka qenë narrativa. Për sa kohë, ai nuk ka asnjë vullnet. Qytetarëve aty shesh u ngelet vetëm të ngrejnë zërin. Kjo është metoda. Se si ti mund ta trysnosh kryeministrin e vendit të reagojë, po reagoj në këtë sjellje. Sepse mekanizëm tjetër që ai të dëgjojë njëri nuk ka. Ai ka thënë nga që kërkesa parë është dorëheqje dhe ka thënë që gjoja si mund t'i bëj këto kërkesat e tjera kur e para është dorëheqja dhe vetëm në mënyrë që ai të ulet është sikur ne të heqim këtë dorëheqjen. Po kjo ne na kushton shumë, nuk na jep asnjë lloj garancie që ai do t'i përmbushë këto të tjera. Prandaj po them unë që Jo, jam shumë dakord sepse kjo kërkon dhe kohë dhe prandaj them vetë zoti Rama do të gjejë çdo lloj mekanizmi dhe do të gjejë çdo lloj metodologjie që të tentojë ta lej fajin tek qytetarët. Pra, nuk ka ndonjë ndonjëherë që kryeministri Rama ta mbajë fajin tek pesha e vet. Dhe tenton gjatë gjithë narrativës së komunikimit publik ta delegojnë faj sikur faji është te qytetarët dhe te protestuesët dhe nuk është ky që i ka shkaktuar gjitha këto probleme për Shqipërinë. Prandaj kjo do të shkojë dhe do të zgjasë shumë.